Në Shqipëri, antarët e këshillit mbikëqyrës të Bankës Qendrore do të paraqiten nga nesër në seancat dëgjimore në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë pas skandalit të vjedhjes të afro 7 milion dollarëve. Ndërsa duke nisur nga data 5 shtator, ata janë thirrur për t'u marrë në pyetje edhe nga prokuroria në kuadër të hetimeve të nisura prej saj. Të ndjekim nga Tirana korrespondentin Armand Mero. Inspektoria përgjithshme e Bankës së Shqipërisë Elivar Golemi është e paraantare e këshillit mbikëqyrës, e cila është thirrur nesër në një seancë dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë. Një ditë më pas do të jetë paraardhësia e saj në këtë post e Uta Baleta. Komisioni i Ekonomisë ka zgjedhur tani seanca dëgjimore lidhur me skandalin e bankës, pikërisht me ato që ka mbuluar funksionin e inspektorit të përgjithshëm, pasi sipas kryetarit të komisionit të Erion Braçe, raportet e tyre vjetore kanë nxjerrë në parë problematika mjaftërënda sipas tij, lidhur me funksionimin dhe veprimtarinë e bankës. Këto raporte janë mohuar parlamentit prej shumë vitesh, ka deklaruar zoti Braçe. Javën e ardhshme në komision do të paraqiten dhe antarët e tjerë të këshillit mbikëqyrës dhe në përfundim do të thirret për herë të dytë dhe guvernatori Ardian Fullani. Zoti Braçe ka patur kritika të hapura ndaj zotit Fullani për shkak se ai nuk i është përgjigjur plotësisht kërkesave të komisionit për informacione nga banka. Por që nga kjo javë, antarët e këshillit mbikëqyrës së bankës do duhet të paraqiten edhe në prokurori. Të premten prokurorët e çështjes kanë thirrur antaren Ermelinda Ameksi, e cila gati 3 javë më parë kërkoi në këshillin mbikëqyrës shkarkimin e guvernatorit Fullani, në kërkesë e cila u happosh në unanimitet nga këshilli. Po të premten do të pyetet edhe inspektoria e përgjithshme Golemi, ndërsa javën e ardhshme antarët e tjerë. Ende prokurorët nuk kanë fiksuar një datë për të marrë në pyetje guvernatorin Fullani. Deri më tani janë 17 persona të konsideruar përgjegjës për vjedhjen në Bankën e Shqipërisë. Hetimi kanë nxjerrë në parë mos funksionimin e një sër hallkash dhe strukturash të bankës. Guvernatori Fullani dhe Këshilli mbikëqyrës ka këmbgulur në variantin se rregullorët dhe procedurat e bankës kanë qenë në përputhje me standardet më të larta, por arrestimet e fundjavës së shkuar nxorën në dritë dhe një fakt tjetër, dy nga 7 antarët e komisionit të inventarizimit në Bankën e Shqipërisë, të cilët kanë bërë verifikimet në vitin e 2012 dhe 2013, kanë qenë elektricisti dhe hidrauliku i bankës. Mbetet i paqartë se cili ka qenë kriteri për zgjedhjes së tyre dhe se çfarë ditë këto dy profesione me një operacion të pastër financiar, siç është bërja një inventari, aq më tepër inventari të arkës së Bankës Qendrore. Për situatën në Bankën e Shqipërisë është folur dhe gjatë takimit që pati sot në këtë institucion misioni i Fondit Monetar Ndërkombëtar. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero.